Ju informojmë mbi situatën epidemiologjike në vend në 24 orët e fundit. Janë kryer 820 testime dhe janë konfirmuar 127 të prekur me virusin SARS-CoV-2 në këto bashki. 75 raste në Tiranë, 8 në Korçë, nga 5 raste në Fier Gramsh, nga 4 raste në Lushnjë Berat, nga 3 raste në Shkodër, Kavaj, Mirdit, nga 2 raste në Kruj, Elbasan, Gjirokastër, Kuqov, nga 1 rast në Durrës, Devoll, Has, Vlorë, Puk, Librazh, Dibër, Roskovec, Patos. Në 24 orët e fundit, 103 qytetarë e kanë fituar betejën me COVID-19, duke e quar numrin e të shëruarve në 7732 që nga fillimi i epidemisë.